Tirona, Cucrazi Tirona, l'alle Cucrazi Tirona. Hëngrëm darkën edhe po fillojmë bëj valigjet akoma. Po. Gocat i kanë bërë rëm. Po edhe kemi bërë sëtë. E në këtë video të bëjmë një super super vlogë, sepse të shkojmë në Shqipni edhe të të marim me neve. Jemi të përgatit kërë valigjet të Beatrice edhe pak e kanë baruar. Mami dhe babi në akoma se kanë filluar. Në akoma s'ka filluar. E o me Stacy jemi... Gati, po mbarojnë. Po. Edhe, unë pare se t'ju tregoj se çfarë do marr me vete. Atëherë, si që thash, kam qenë shumë ngarkuar me punë. Kam këtë dy javë që po punoj nga mëngjesit deri në 7, mëngjesit 7 të gjysëve 8, deri në 10 të darkës, 10 të gjysë, kam mbaruar. Edhe nuk kam bler asgjë. Çaj për këtë rrobave, s'kam bler asgjë, vetëm për para ato që kam pas bler. Atëherë, në radhë të parë, desha t'ju tregoj të, që më ka sill një vajzë, që vjen të bëj thoj tek unë, edhe është një dhuratë. Edhe më ka sill një burzulyk, shumë e mirë ajo vajza. Ngjela edhe pa fjalë që them drejtë. Fytyra ime është masakrume, më thënë pa pushuar nga dy javë. Edhe këtu është burzulyku që më ka sill. Ja Beatrice është. Kjo është burzulyku që më ka sjell ajo vajza. Më ka sjell edhe shenjën time të horoskopit, që është gafore, edhe një zemër që i përket pak a shumë festive, festave të krishtlindjeve edhe gjithë. Edhe po do ta ndroj, sepse më rrin pak do ta lexojmë tani. Mbien pak e madhe, e kështu që mund duhet një mizur më e vogël. Edhe më ka shkruajt për Valin, tantissimi auguri di buon Natale, buone feste, felice anno nuovo da Sonia. E përshëndes shumë edhe ju uroj gëzuar festat edhe të jetë një vajzë shumë e lumtur sepse meriton. Beatrice. Tam kënaqur dy pako. Atëherë, tu ka marrë një çështje. Edhe, okej, okay, t'ju tregoj edhe këtë, mora këtë shampon në tek dyqani ku bëra flok të parukieri për stisin, që është pak naturale, edhe këtë parfum, parfumin këtu. Thëmë drejtë një nxohë një gotë se 25 euro bëri, nuk bëri shumë. Edhe më pëlqeu, nuk e di tani, është kë këtu. Nuk e di, do t'a provoj dhe t'ju them. Tu kam bërë dhurata vetës, një sira, edhe një krem për fytyrë. Këtë markën këtu, kjo është një krem. Ja, disa gjëra për mamin. Si, e kam dhurë vetës time këtu. Jo. I për ju... Nuk e të vendasim këtë gjëra. Jo, këtë kremi këtu. E kam përdor edhe njërë tjetër, me ka pëlqyer shumë, po them drejtën, motra ime përdor shumë këtë dhe ndjehet shumë mirë. Po edhe unë e kam përdor një herë dhe më kujtohet që e kisha shumë mirë lëkurën edhe më pëlqeu. Edhe i mora sirën të fytyrës.
gjithmonë një të marë këtë këtu. Ah, si bukur. Edhe kemi marë një shampo për flokët, sepse mua më bërë shumë për flarë, nuk e di. I laj sonë të ndarë për shemë, nëjse më gjesë, zgjohëm që janë të pista. Kemi marë këtë kolinozin, shampo, balsam, edhe balsam akoma. Okej, futit i marë me vete. Pa. Okej, vaj, edhe pse kemi pasën. Edhe... O, kani, herë Si shkojnë të një ndjesha që? Mirë. Knashët? Po. Po të regoj e gjërë që të gjërë sot me babin. E kjo së më përqeshe e kemë ma? Kushtoshin shumë tjerë. 5 euro 1. Kjo nuk është më përqeshe. Okej. A be... Do e mash me vete? Po. Okej. Futi edhe këto të valigje. E këtët. Ne kemi filluar vidjen, sepse është go gjabon edhe nuk e dalim do. Mirë më gjesi, atëre, ora sa është të lëri? 10:20. Edhe tani do nisemi, sa kemi më bëtë valigjet, kemi bërë këtë gjërë, tani babi po i vendë në makine, shpresojnë të tizaj gjitha. Kemi morë make-upët, kemi morë këtë gjërët, kemi morë, kemi përgatitur edhe qantën për tragetin, edhe tani do dalim për shpije, edhe shumë shpije, sepse jemi si gjithmonë. Von. Ja keni thonë që do nisemi me Gjenin dhe Gjoelin? Jo. Jo, e vërtet, të duhi svoj me kushurin tanë, Gjenin dhe Gjoelin. Edhe do takojemi në autostrad. Atere, më dhe këtë, do marim gjupët. Mirë më nxesit të gjithë dhe jarë muja këtu, kemi marrë këtë robat, edhe nuk doja të mbyllja valizën, pa ju të reguar se që farë ka marrë. Atere, unë sot në më nxes kam bërë edhe që pikët tek matra. Nuk e di e shikoni, flokët janë bërë lëmë, shpëro, hajtë. Do ja dalim. Atëherë desha t'ju tregoj që me vete valizën time e kam kështu, se po e mbyllja, t'ju them të drejtën, po mendova që nuk është mirë ta mbyll pa ju treguar juve se çfarë kam marr. Këtu kam futur këpucët, kam marr vetëm mag edhe atlete. Këtu kam marr krem natllakun, në gjërat intimo edhe kështu. Edhe këto do i fusim këtu sepse atëherë vazhdoj të marrë akoma këto, edhe pse se kam vesh asë njëherë, kam një gati një vit që e kam blejt akoma se kam vesh, asë njëherë. Kam akte trikën, këtë kostumin grigjo që e keni parë të videot në setës mas nuk e di. Këtë kostumin me tuta trikën, këtu kam marrë vathët me zema që e keni parë, një felp të zezë edhe tutat janë poshtë. Këtë topin, një top që e pata marrë të Zalando, kapotën, si thonë, baltën e gjatë. Një golf të bardhë, një paleggings edhe gjinsat levis. Edhe këtu, pantalonat të zeza të thjeshta. Këtu ka marrë lapsat, parfumin. Edhe do të kemë poshtë diçka tjetër. Edhe kaq, shumë gjëra, shumë pak kemi marrë, sepse jam mërzit edhe pak, sepse nuk e kam organizu shumë mirë valigjen. T'ju them të drejten, se s'kam pas fare kohë. S'kam lera zgjë. Asgjë, kam fut vetëm ato që kam pas. Edhe shampo këshu i bleu stesi mram. Nuk kemi organizu fare, t'ju them të drejtën, po hajt. Për udhtim po veshim, është edhe stesi këtu. Shumë thjesht, me tute, po vesh këtë tutët edhe triken. Unë me Leni kemi veshu këto tuta, unë në besh, Leni e në gjurë gri, e kemi marrë të këzara. Pasta, Leni ka një felpë që ka marrë të këprimer, kretjezit, në dherë sonë kam këtë. E kam bërë edhe pak pisë këtu. Edhe kash për momentin. Tani këtu janë gjërat e Zalandës krejt, sepse në tamë tonë është nuk është se mduhen. Ta hedhim këtë. Edhe këto. Se unë imbaj se them që ndoshta do t'i qëjmë rap që po është e kotë. Edhe kash këtë nuk do t'i marrë. Do t'i fusë këtu. Edhe kash. Po shkojmë po nisemi. Hajde t'a mbyllim edhe valiqen. Bismillah me rrugë të mbarë. Në shkojsh du gjë mirë. Jemi okej. Okej, e thyve. Am? Unisem! Unisem, më në fund është ora? 12. Me shumë bones, po jë dolem. Të shti shalën është kërruga marë edhe nuk kemi trafik, sepse po gjetëm trafik, do ngelim pa trakem. Okej, gosat janë këtu, janë pak në gushtë të kemi marë valigje. Në vete edhe më mirë.
Sepse herën e fundit kur kenashin nis për Shqipnisë kishim makinën e mamit. Ishte krejt të ngushtë dhe ishim me vërtet gjithmonë kështu, me kokë kështu. Tani kjo është më e madhe edhe. Është pak, jo, është më komode, jo pak, po shumë më komode. Edhe tani? Sa pa makinë, jemi shumë ne. Jemi gëgja. Robë valigje. Mashallah, po, dumë gjithë se kësh valigje në vetë, bjetë vetën, babi vetën, unë dhimen, gocët, stesim e rejnë vetën, këshu që po je kemi dalje, dole. Tani do t'ju filmëm, do marrëm vetëm gjithë udhëtimin e dhe pastaj do t'presim në si shkojmë atje dhe do t'ju filmëm gjithë ditë. E babi do t'na vuj pak me kampjante në po. Ok, këj thot jo. Ska vuj ditë. Ska si jo, ok, mirë. Me, no, jo si jo. Ok, do ju trekojmë se si do shkoj, qdo gjë. Kemi hyrë nga dhe milion njërës, ishte një kaos i papam, që ju nuk e keni idejën, kam hyrë kam ndru për Zëllukun, edhe mëta dhe prisesh të kasa. Që ndodhi? Ndodhi që ne hikem, nuk pritem, edhe kam lotë skontrinën në ty. Kështu që unë nuk dojë ndroj mo, këtë e ndrova vetëm me zurën, si ishte pak i madhë për mua, këj ku ishte të hikë, s'pe këptonte, edhe kështu që nuk më interesonte. Ne tani po marrim autostradën, edhe shala nga shko rruga mirë pa trafik, sepse jemi shumë me vonesë. Edhe morëm edhe një felpë. Shofte vetë. Këllë ashtu. Për babin tonë. Sepse ishte, po ishin pak dëshëra. Zinë gjirë, sepse kur të bëj flokët nuk mund veshi këto me kapuqë, kështu sepse duhet e hapme, se është më komod. Edhe i morëm këta Nike, 70 euro. 70? Pasi që në tez... Tondi. 70 vetëm filpa? Vetëm filpa. Pa tute pasi që, pa i palë qëra. Edhe morëm këto. Këto dy gjona morëm, sepse ishte një kaos i papam. I papam. Shpresojm që s'ka trafik në vërtet. Përshëndetje njerëz, atëherë ne kemi bërë një stop këtu në autogrill edhe pim një kafe. Unë mora një Red Bull, sa po e mbarova edhe, tani do ta hedh. Ora nuk e di sa është, më thënë të drejtën, po do t'ja tregoj tani. Shpresojm, trafik nuk kemi gjetur, sa për... njoftim, që kisha frikë që mos gjejmë trafik, pero është 4 gjysë, edhe them që doja dalim, po se ku jemi o njerës, jo them të drejten, nuk e di se ku jemi. Sepse isha me muhabet me burin e kishim bo propio dys në muhabet. Edhe pëse është në zetë, është në zetë, shumë të zetë. E kje papa është në kaldrë. E shumë për kaldrë, në kërë. I në lobraqë. Në lobraqë? Lobraqë. Lobraqë, a, lobraqë? E kaldrë. Përke t'i skalda? Arritëm! Arritëm. Daj. Atëre, tani do shkojmë të hajmë darkën, tani do qikojmë që farë do ketë. Atëre, është ora 8 fix. Mami, no, më falë një babi edhe Gjagji po shkojmë të bëjë check-inin, dërsa ne, Goca edhe Gjoeli, do qikojmë të marrin disa panine po do ketë. Po jo, do shkojmë të këtë tragetje dhe do hajmë diska atje. Krytë to makina, po është njësëm për Shqipni. Edhe do me thonë që këtu kemi këtë gjakun shqiptare. Që jo gjithë, sepse ndoshtë mund t'jene edhe pa disa turiste. Por... O! Pa më filmat. Atë në të udeja e dhungu ka... E kur se jo në të?
Ta me edhe tek dhoma. Po këtë herë kemi dy dhoma. Po, kemi dy dhoma. Me ta tregojmë atë tjetër? Dashim dhoma si vetë. Janë krevatet këtu, edhe baby këtu, shpirti im këtu, zemra ime. Shkojmë tek gocat. Ha, si është këtu? Do bëj një pijama party me shokët të thonë sot. Me të shokësh. Jenny dhe Jeli. Ah. Our best friend. Ah, ho capito. E lo ando fai giù? Ka që kërët keshë me thonë drejten? Jo, sa është të keshë që kanë? Era. Gjatë për kam pastru. Gjina, me ma, imagino këta që dhe pastru i për të doma. Mjë më njësi. Ne po bëjmë gati të lejmë edhe dhomat. Nore 9 të shora. E 9. Tani edhe gjendja jonë është kështu. Katastrofë. Edhe pse patëm dushin, po nuk lahemi asë një këtu. Po pa problem, sepse tani do shkojmë në shtëpi edhe do bëjmë gjithë shka. Do i marrim me vete edhe do i kim. Çfarë do thuash? Dje, unë, Gjeni edhe Leni ishim aty në ullë, që ishim të bëjgjë. Erdi gru, e të më pytë mu në goca ku janë dhëmbat. Atër, unë e ndimo dhe i thash ku ishim. E tha, unë i thash, po ti, që nume i ke? E ke morë kartën a jo, po jo, jo, s'kam dhëmbon. Atër e që e të kërku, i ven ku me flejt gjumë. Aty po deshe, ka divan tipo si thiren në poltrone. E atyre, vabbè, e qova. Pastaj, katastrofë shirka, katastrofë. Hiku, pa më thona s'falim deri. Skaq. Oh my god. Po që e të hefë të një, që shë? Bu. Ma e nduha në gjënë këtim, s'ka profum. Në është të bëjmë pjera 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 Kidney si tu sento così la vita. Ma che difficoltà! Ma la vita ce la faccio, ce la faccio! Così! Vai, amore! Vai! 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 Bravo, bravo! Guardate che ho! Andare tutti. Welcome to Albania. Atëre, ne po kemi larë, kemi bërë pak make-up, jo shumë. Kemi kre flok, kemi bërë pak pjastër, edhe sa të vinë mami me babin, do dalim pak në Tiranë, në Shqipëri, sepse edhe vitin që kaloi, ka pas lodra, shumë gjëra të bukura. Edhe shpresojmë të ketë edhe këtë vit, ma sigurisht. Edhe para që dalim, para që të vijë mami me babin, do jemi tregu këtë perfumin që më ka dhuruar për ditë lindje, se është nga Victoria's Secret, është shimmer. Vjen më treguar edhe kjo video ditë lindjes, por po, është një fragrancë, shikoni se e kemi përdorur. Është super super e mirë dhe shikoni sa glitter na le. Wow. Super. Do të veshë edhe pak ti. E heqi flokat. Shikoni sa bukur. Ok, tregoje. Faj ku. Shikoni sa bukur. Por tani, kjo është varse që më ka dhuruar nona për ditë lindje, edhe nuk ja kisha treguar tek vlogu i ditë lindje sepse nuk e gjesha. Edhe pastaj e gjeta tek çanta që nuk përdor shumë. Tani, do dalim pak këtu të koborri edhe do bëjmë disa TikTokon edhe motra, sepse këtu në Shqipni, vista nga balkoni jon, na pëlqen shumë, sepse jeshtë. Kemi krejt dritat e shpitë, krejt dritat e shpitë të tjera, edhe është më vërtet super, super, super views, edhe
Tani të qënë të bëjmë disa baleta. Unë bëjmë ata shumë, sepse edhe unë këtë telefonim kam së okay. Kam së lëmër disa. Tani do qkojmë edhe do vini me ne. Kome, do më është mi muja. Jo, dhe të regojtë të qëfar kemi bjerë të në Shqipëri. Tani do vim një supermarket haul. Një big supermarket haul nga market Karoshi. Mëllë ashtë vemi. Edhe sponsor. Ate, ashtë dojmë. Po. Filoj. Kinder. Këto jenë për Beatrice. Për që jenë për Beatrice? Të regojtë që këtë që këtë në Shqipëri. Për lavatricën. Dash Power. Ate, këtë të që të këtë lavatricë. Majoneze. Oh, majoneze. Sa e veçan që jenë kanuke kemi kështu në italineve. Fabuloso. Për roba. Amor vidente. Ma të shumë ta? Letra të buta. Pastaj këto për... Pilavatrish. Për si tire të... Për pilaf. Pilafi. Pastaj kemi çokolata. Çokolata, Kinder për Beatrice, kriko gjerafto. Shokte. Bipës të dyshë. Sa keni marë, mami? E, keni marë... Dallë. Wow! Se ka jemi pro... Dallë. Për shkryshtë të? Prapë... Jo, shumë është të. Aspate, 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 aspate. Ok. Mjante. Sa dhe të tërë. Kids. Djathë. Kje është djafë? Ajke, qume, qume është me speca. Speca me... Speca me... Nuk e di mena. Djafë lope. Djafë lope. Do të... Mama, si tire kjo? Gjiz me speca. Aj, qumë është të... E, u, qara? Kjo speca ka mena me ta... Në të tërë. Kemi fruta, ftuke. Pasaj, darda. Shqipë gjithë. Pasaj speca me gjizë, me gjizë që jegim pak. Portokal, orange. Oh my god. Qëpar tjetër? Domate. Domate, u, shikoni sa vrej shekin. Mo, jo. Po, mo. Mo, një shese. Po vejme edhe kapuqë, kapelat, si tiren. Edhe po hikim. Deshim me dalë me Gjerin dhe Gjoelin të Zedjane Gjagjinikun, por nuk përgjigjen, nuk përgjigjen telefonë. Do me thonë që të dalim vetëm për ata. Vjen Gjinar, I'm sorry, but po juve nuk përgjigjen në telefon, nuk është faj jon. Jemi gati, jemi gati, jemi gati. Tani përshkojmë edhe... We are ready! Kemi veshë, sot jemi shumë të buke, sot. Gjithmonë. Gjithmonë, brava Ela, të zi ti voglio. Te qiza! Dhe babi dhe Eleni po ikin me parke gju. Qa atmosfer e bukur. Bellissimo, Bea! Oh, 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 oh. Unë kam bërë edhe thoja të njerës. Orma! Evviva Milan! O Inter! Milan! Milan! Inter! Milan! Dai, finiamo con Milan! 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 O njerëz, mbaruam edhe gjiron për Tiran. Edhe tani do bëm edhe mbyllin e videos se ma tham gocat. Jemi shumë të lodhura. Fata tine! Dhe Beatrice! Ingeli menjes e fata tine. Edhe mua. Si. Edhe unë Bea. Neve të shifemi të... Në video në radhës. Të martën. Në që farë është nesër? Djetë. Në asot është djetë. Nesër është hënë. Nesër është hënë, kështë që nuk e dim se kur do t'ali video tje. Në bëni follow në Instagram, edhe në TikTok, keni në kuposh të ekipë të boxi. Neve ju duham shumë, faleminderit për kretë juve që në kanë daluar sotë. Jeni shumë shumë mirë, faleminderit shumë. Ju pufim edhe të shikojmë tek video radhës. Bye bye. Bye bye. Bye bye.